Halloniers. Ciao, buona. Sente? Sa futa live, na fal për kërë. Nëse i nëla. Si vera, sa shova live në direkta ku që. Për shëndetje njerës me, hajde bëni like, ka shpëndonën sa ma shumë live, se sot kina loj me shkurton. T'luina për qef pak. Ti ka gjindësh e shkurt? Qysh këto? Po që kam brezna. Apo? O, për du ka me taku mëre. Për të e këto, apo? Po, edhe në këto jam. Sa kime nëjtë atje? A kime nëjtë gjatë? Jo, s'kime nëjtë shumë. Dhe një 4-10 shtotë. Super, hajtë se pas në ku. Kërë ta shëjshë shku marrë me të marrë. Se për si marrë ditë një që. Dhe që tonëm. Dhe që a bësh ika. Hai, Lin, hai. Hai, din jesu me këtë bëni lojka, shpëndoni lojvin, së më sarë shova, eve. Kluina, më shkurtën vej sapë që në shpëndohet, pak edhe njesu me në të bëni lojka. Najna, hai, të dua. Like, hagni, sa o dritë. Këtë kushtë ma ka vëllovë shkurtën, bo, mëne? Hai, të shurina, se s'ka li gjelë e në porë. Ta shojna se njës po ma qenë live-in non-stop. Po një like-a njës me, sa më shumë. Hajde. A mirë, fëndirët. I tre së falim dirit kreta ta që më bëjnë follow-up edhe nga shkurta dhe ozëm. Elbona Rejla, fëndirët. Elbion, fëndirët. Hai, bure, shëndetje. A një drejnë, nësë më rakës, se kena problem. Kena një stjerë. Lajka. Anima, që përne ka zonë shkurt? Që përne ka zonë e sen? Vëllon, që përdojnë me ditë, së përdi. Ama mirë të arditëja, në shpejtë. Që ja bëjnë ata, ama mirë këtu atje. Edhe unë ama mirë të arditëja, në shpejtë. Qërë e mërë të atë arditë, të marrës përgjë. Jo, pra, që në të zëmi, s'ko sen. O, valla, janë familjari shumë të mirë këta. Janë kështë, busa janë. O, valla, shumë të mirë janë. Ani qëfar vjellë kia, pa, psa një rashtë. Po, vëllam, edhe vjerën basë e kam. Shumë, janë familjarisht krejtë mirë, vëlla, krejtë janë të mirë. Se një, kloj dhe falim dirit. Lule, mërë, 7 lule, a i kena dikon të 7 lule, se sa i kena shullojve. E so vjetë i kje dezite? 23 vjetë. 23. Ti? Në zetë. Dëshme në tjerë. Tjera, apja. Hello, Dezi! O, ku shka arë? O, Mali! Ku jo, Mali, djali? Ku t'ka, Dezi? A, Mali, tia! A, Mali! Te qa, po donë me kalzu, qa qa donë? Hyq, vala, s'po di. O, Mali, mos gju, jej! Mos gju, mos më nervizo. Mos më bë nervës. Mos gju, jo, Mali, pash zotin. Mos gju, se jena t'luj për qërë. Ku t'luj në kështu? Me t'ket që atërë, këqyrim. Me në ikon tjetër. Nonë, më falëndirët. Nonë, bravo, be nonë. Rila, ardët, falëndirët. Ja, i dje. Emile, falëndirët. Fatunda, falëndirët. Albion. Shumë e vlerësër. Nonë, më këngë në komente. Je, matë. Shkone po ma një qëtu këtë malin follow, fajdo një asë të menë. Se ku shtë në zanë bërë një follow? Se kom po bërë, kom po ma një follow. Njësa. No name bus. O, qërë mërë këta o pës bas kam përgaditë më këtë putën me mu live me në mjëtë. A, pa. Sa i një mërë të bukë për e të ne.
Një bërë rumejs Blentiana ta ose No menki. Albion fendiret. Tuana haj Ndike babi A je qëta shë në brezne, a ku je? Po Po? A je tonë vetë, ma? Jo, me familjen. Mirë. A ty je veç me Arditën edhe janë tjert? Jo, veç me Arditën. A, super. Hajde, hajde. Ajo ka. Ty e dua. Ajo e sa. Rumejs, faleminderit shumë. Edhe jeni shumë mirë. Që jam më negati kom djelza, a më shkurt, Dezi. A djelza ke emne na? Plus djelza në kom pas klasë. Për me? Valla. Ja të me kam, konota jem djelza, mutra jem djelza. No, pa, pa, pa. Sa luj shkurt, sa luj pilujm? Sa dush, unë e inave që këtë kështu me lujt për qef. Hajde, që jam të na mujt, asë i qo.